Shef kanë reaguar pas publikimit të djeshëm të raportit të Komitetit Helsinkit, ku thuhet se Serbia në përmjet proceseve administrative po bën spastrim etnik në Lugin. Pas një se raportesh të organizatave relevante ndërkombëtare, përfshirë atë të Parlamentit të Bashkimit Evropian për progresin e Serbisë drejt BE-s, i cili u revidua si pasojë pasivizimit të adresave të shqiptarëve në Serbi mbi baza etnike, raportet të Departamentit Amerikan të Shtetit për Serbinë, që konstatoi se shqiptarët janë të nënpërfaqësuar dhe të diskriminuar nga veçteti i Serbisë, tani vjen edhe raporti i Komitetit të Helsinkit në Serbi, i cili ka bërë hulumtimet në teren për sa i përket gjendjes së shqiptarëve në Serbi, në përgjithësi veçanërisht në Luginën e Preshevës, me theks të veçantë pasivizimin e adresave të shqiptarëve në komunën e Preshevës, Bujanosit dhe të Medvegjës. Kemi ofruar dëshmi për gjendjen e shqiptarëve në Preshevë, Bujanos dhe Medvegjës, për pozitën e vështirë, për diskriminimin, nënpërfaqësimin e posaçërisht të dëshmi sa i përket pasivizimit të adresave. Deputeti Shaip Kamberi ka quajtur real raportin e organizatës qeveritare të Komitetit të Helsinkit që vepron në Beograd, por sa i përket përshkrimit të gjendjes së shqiptarëve në këtë zonë. Veçanërisht duhet përshëndetur pjesën e raportit i cili flet për pasivizimin e adresave, sepse në një objektive flet për këtë gjendje. Angazhimi i zonjës Biserko dhe Komitetit të Helsinkit nga Beogradi për dekada është dukshëm në paraqitjen e gjendjes reale edhe të pozitës së shqiptarëve dhe pakicëve në tërsi në Serbi. Raporti është përshëndetur edhe nga kryetarët e komunave në Preshevë, Bujanos. Raporti fundit i Komitetit Helsinkut vetëm se vërtetoi atë që ne si përfaqësues legjitim të shqiptarëve kishim ngritur vite me radhë si problematikë e orkestruar shtetërore. Mendoj se pas këtij raporti nga ky komitet faktorin tërë kombëtar do të marrë masa ndaj Serbisë. Se gjendja e shqiptarëve në Serbi në përgjithësi, veçanërisht në Luginë të Preshevës, është mjaft e rënduar, tashmë flasin të gjitha raportet e organizatave relevante, ndërkohë që është më së i nevojshëm një reagim edhe i dy qeverive shqiptare në Ballkan, Kosovës dhe Shqipërisë, në rrugë diplomatike që të ushtrojnë turistin dhe i Serbisë përmes faktorit ndërkombëtar, në mënyrë që kjo gjendje të fillojë të ndryshohet për të mirë, thonë përfaqësuesit politik të shqiptarëve në Luginë.